Pro LED Reklama. Risi në tregun shqiptar. Për mundësinë e reklamimit dhe informimit në mënyrën më të shpejtë dhe drejtë për drejtë. Tre automjete në dispozicionin tuaj. Të pajisura me dy ekrane digjitale LED të teknologjisë së fundit, secili 6 metra katror. Me audio dhe pamje vizive. Me mikrofona valor. Mjaft të përshtatshëm për takime elektorale, koncerte dhe evente të ndryshme. Reklamimi garantuar në zonën që ju dëshironi. Në çdo vend dhe çdo qytet. Me sistem GPS. Me anë të cilës mund të kontrolloni kundërshtet mjeti edhe nëpërmjet telefonit. Për Klabën, kompani sigurime, supermarkete, panajire, qendra tregtare dhe çdo biznes tjetër. Për ofertat dhe uljet sezonale. Reklamim dhe informacioni më njëhershëm. Pro LED Reklama. Ndiq ritmin.